Muajt e verës afrojnë vënjen e jetë të projektit që do ta shndrojë portin e Durrësit në turistik. Sipas daljeve publike të investitorit dhe jo vetëm, pritet që së shpejti të fillojnë edhe punimet në terren. Ndërkaq, qeveria shqiptare duket se po përgatit anën ligjore dhe rregullatore. Pjesë e kësaj nisme është ndryshimi i bërë në një vendim të 2013-s, ku përcaktohen kushtet dhe procedurat e pajisjes me vizë për shtetasit të huaj. Në pikën numër 6 të vendimit të Këshillit të Ministrave numër 513 është bërë një shtesë. Çuditërisht, ndryshimet e miratuara në mbledhjen e 25 marsit nuk janë publikuar në faqen zyrtare. Ndërkaq, në ndryshim saktësohet, shtetasit që janë pajisur me leje qëndrimi të vlefshme të lëshuar nga autoritetet kompetente të Emirateve të Bashkuara Arabe. Pra, përfitues do të jenë jo shtetas të Emirateve të Bashkuara Arabe, por të vendeve të treta që janë pajisur me leje qëndrimi prej tyre. Në këtë kategori bën pjesë edhe grupi i Emar, që do të zbatojë projektin e portit të Durrësit, një investim që pritet të kap vlerën 2 miliardë euro. Në të njëjtën kohë, në listën e shteteve me të cilat Shqipëria heq vizat përkohësisht, janë shtuar Arabia Saudite, Egjipti, India, Katari, Bahreini, Rusia, Tajlanda dhe Omari. Çka do thotë se shtetasit e këtyre vendeve nga 1 prilli deri në fund të këtij viti mund të hyjnë në Shqipëri vetëm me pasaportë. Projekti i shndrimit të portit të Durrësit në Marinë ka hasur kundërshtinë e specialistëve të fushës dhe jo vetëm. Megjithëse është i pakonsultuar me grupet e interesit, duket se po vjen koha për vënien e tij në zbatim. Ndërkaq, që qeveria shqiptare po shtron rrugën hapasapi për të lehtësuar dhe mundësuar këtë investim. Në këtë kuadër, dyert për punëtorët e huaj jo thjesht po hapen, por po çmontohen nga qeveria në një kohë kur papunësia është faktori kryesor i braktisjes masive të vendit nga shqiptarët vitet e fundit.